pas konfirmimit të rasteve të para me COVID-19 në Shqipëri, ditën e djeshme masa ndaj këtij virusi kaluan në një stad tjetër. Autoritetet e shëndetësisë kanë marrë masat kryesore edhe kanë nxjerrë udhëzimet përkatëse. Janë mbyllur gjitha institucionet arsimore publike dhe jo publike në vend për një periudhë 2 javore, janë mbyllur aktivitetet publike edhe jo publike, anullohen grumbullimet masive në vendet mbyllura apo të hapura, përfshirë këtu aktivitetet sportive, kulturore edhe konferenca deri më datën 3 prill. Apo koncerte. Gjithashtu është urdhëruar kufizimi i lëvizjes shoqëruesve ose familjarëve të pacientëve nëpër spitale. Një gjë e tillë do të lejohet vetëm kur të pajisen me lejen e drejtorive të spitaleve. Është urdhëruar vetë karantinimi i gjithë personave që hyn nga zonat e prekura të Italisë në Shqipëri që kanë hyrë në këtë periudhë. Mos zbatimi i këtij urdhri do të jetë i dënueshëm me gjobë, mos harroni. Ndalohet eksporti i barnave dhe pajisjeve mjekësore nga Shqipëria. Ndërkohë është nxjerrë dhe i gjithë informacioni për të prekurit me koronavirusin më herët nga Ministria e Shëndetësisë. Gjendja e dy të prekurve të parë që kanë rezultuar me COVID-19 babë e birë është stabilizuar, nuk paraqisin komplikacione, me rëndësi për të theksuar kjo. Edhe gjithë historia që vjen më pas, edhe gjatë mbrëmjes djeshme kanë dalë informacione zyrtare se 4 vet janë bashkuar grupit dyshes parë me koronavirus. Megjithatë, për të mësuar dhe për të marrë vesh informacionin e përditësuar, por mbi gjitha për të patur dhe një ide më të qartë rreth situatës dhe çka është më e rëndësishme, mos të kemi panik, për ashtu të pastër dhe të higjenizuar është kryefjala e ditës. Ne sot në program në fillim flasim me një prej mjekëve infeksionist më të mirë që ne kemi pranë spitalit infektiv në QSUT, Pëllum Pipero. Mirëmëngjes, doktor, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjeta. Mirëmëngjes, doktor, dhe sigurisht që edhe ju na mirë kuptoni që do të keni një agjendë të ngjeshur me dalje mediatike, pasi i gjithë publiku ka nevojë që të informohet edhe të jetë i qartë në informacionin që përhapet, sidomos nga media. Nuk do lodheshim nëse do na dëgjoni dhe shpresoj të na dëgjojnë, por e kam thënë herë tjera, besoj që për momentin është rruga kryesore e komunikimit me ta përmes jush, për t'ju transmetuar disa mesazhe, do thosha informuese, pse jo dhe këshilluese. Dhe ne nuk i shpëtuam edhe pa diskutim që ishte e vështirë që të shpëtonim nga ky virus i përhapur tashmë pothuajse në gjitha vendet e botës, dhe ju gjithashtu u shprehët se ndoshta mund të kemi prezencë të virusit në Shqipëri, por ende një konfirmim të qartë dhe ja që ndodhi, janë tashmë 6 personat që rezultojnë me koronavirus COVID-19. Ju jeni pranë spitalit infektiv, na thuaj doktor, si është gjendja e tyre? 2 personat e hospitalizuar, babë e birë, janë në gjendje stabil, janë të dy kanë të prekur, pra kanë pneumoni, pra është i prekur sistemi pulmonar, por është ende herë të flasim për situatën, është e mesme, është e rëndë, është e lehtë, me komplikacione, pa komplikacione, sepse hë për hë janë orët e para dhe ne duhet të kalojnë 48-72 orë për të themi si do jetë ecuria. Aktualisht është stabil, ata kanë saturime pothuajse normale. Saturim do të thotë oksigjenin në gjak, çka do na thot indirekt që sipërfaqja e mushkërive është efektive, bën shkëmbimin e gazeve, por kjo është do të thotë shumë shkencore. Me fjalë tjera duhet të them që gjendja e tyre është stabil, është e monitoruar, është nën kontroll dhe kujdesi mjekësor për ata është maksimal. Patjetër. Tani për ta kuptuar dhe ata që mund na ndjekin, çfarë thotë nëse moment rezulton një person i prekur, fatmirësisht gjendja e tyre është nën kontroll e stabilizuar, si procedohet më tej? Që do thotë sa duhet pres dikush që është me koronavirus, po që të normalizohet situata dhe si procedohet më tej kur del nga spitali, kur del nga karantina? Ky virus, nga eksperjenca e vendeve tjera, dëshmon që dëmet më të mëdha apo komplikacionet më të mëdha i ka dhënë personat me sëmundje kronike dhe me moshë të madhe, mbi 65 vjeç. Ka një fakt, domethënës nga Kina, që Duhan Pirsit i ka dëmtuar më shumë pak, Duhan Pirsit ka dhënë komplikacione. Sepse mushkërit janë më të përdorura. Ka dhënë komplikacione më të mëdha. Komplikacioni kryesor është në mushkërinë pulmone, ndonjëherë edhe në veshka, dhe natyrisht neve na duhet apo do të duhet që personat të jenë të hospitalizuar të në spital derisa të negativizohen. Pra, 2 tampone të marra njëri pas tjetrit brenda 2-3 ditëve duhet të rezultojë negativ. Kjo është faza që ne i nxjerrim nga spitali. Natyrisht që edhe mbas daljes nga spitali, kujdesi për ta do të vazhdojë të jetë i shtuar, do të jenë nën monitorim, sepse
përgjithsisht këto raste mbahen të monitoruara dhe për një kohë tjetër, një javë deri në 10 ditë, në kuptimin e mirë që nuk ju rekomandohet të dalin, nuk rekomandohet të shkojnë vendet populluara të tjera, Ken kontakte. sepse thuhet, na thon kolegët tanë nga Kina, që periudha e konvaleshencës është më e gjatë dhe ka ndodhur që edhe në periudhën e konvaleshencës personat të vazhdojnë të eliminojnë ende virus apo të kenë viruse në organizmin e tyre. Janë dy fakte 2 apo 3 që janë më rëndësi për tu bërë publike në këtë program. Që thot, ndryshimi edhe diferenca mes këtij lloji virusi edhe përgjithsisht viruseve të tjera me të cilat bota ka qenë kontakt, që kanë bërë namin. Që do thot, janë karakteristikat të COVID-19, që do thot, ka përmas do i shpjegoni ju doktor. Duhet ju them që në raport me viruset aerogjene, ky konsiderohet apo deri tani të gjithë të dhënat janë që është një virus droplet ose që shpërndahet me spërklat, nuk shpërndahet përmes ajrit. Përmes ajrit distanca e shpërndarjes është më e madhe, me spërkla është me ajër është deri në 3 metra, me spërkla është deri në 1 metër, më pak se 1 metër e gjysmë. Pra, është një virus me peshë molekulare të madhe që shpërndahet me spërkla. Çka e bën më të mundur ose i bën më efektive masat parandaluese. Dhe më të vështirë për hapjen. Dhe më të vështirë për hapjen. Së dyti, në mbështjelljen e tij ka yndyrna, ka lipide, të cilat shkatërrohen shumë shpejt nga uji dhe nga sapuni dhe uji. Ndaj këshillojmë vazhdimisht larja sa më shpesh e duarve me ujë dhe sapun është ilaçi numër 1 ose është masa më e mirë e mundshme për ta mbajtur larg, për ta parandaluar infektimin. Ndërkohë, edhe sipërfaqet e objekteve atyre që na rrethojnë që mund të spërkaten me spërklat e mbështymës kur flasim apo kur të shtitem apo kollitem pa kujdes, pa vendosur dorën përpara, po ti pastojmë me dezinfektant të zakonshëm, qoftë edhe me ujë, sapun ose me alkool. Pra, neve mundësojmë maksimalizojmë efektshmërinë e masave parandaluese. Me dezinfektant të zakonshëm nga këta 10.000 lekëshat, këta të thjeshta. Ka shkuar tani. Dua t'ju them ti bëjmë smet ujit dhe sapunit, është më i miri i mundshëm, pastaj vijnë dezinfektantë të tjerë. Dakor, alkooli natyrisht është shumë i mirë, pa diskutim. Edhe alkooli edhe sigurisht që ne bëjmë batut, po është e padiskutueshme dhe është e pamundur që mos ketë ndryshime çmimesh edhe në të tilla situata. Megjithatë, doktor, çfarë ndodh me pacientët e tjerë në spital që nuk janë ndoshta të infektuar ose të konfirmuar se e kanë apo jo COVID-19, janë ata prezent në rrethina, janë marrë masa për izolimin e të gjithë zonës ku trajtohen pacientët? Natyrisht neve kishim ndërtuar një plan veprimi ose plan masa si quhet në raport me udhëzimet e OBSH-s dhe të Ministrisë së Shëndetësisë, të task force-s respektive dhe si fillim në urgjencës e spitalit të sëmundjeve infektive janë hapur 2 dhoma të izolimit ose të vendosjes së parë të persona që vinë të suspektuar ose të dyshuar për COVID-19. Pas rastit të parë, natyrisht është boshatisur kati i parë, i cili nuk ka asnjë lidhje me katin e dytë bashkë me vete, po ashtu dje është boshatisur edhe kati i dytë i sëmundjeve infektive, sot besoj lirohet edhe kati i tretë për të vënë gjithë strukturat spitalore infektivit në dispozicion të rasteve me COVID-19, për të cilët respektohet maksimalisht protokolli i mjekimit, i izolimit, i komunikimit dhe i shërbimit ndaj tyre. Pra, është një protokoll shumë strikt i cili duhet respektuar maksimalisht nga ne personeli shëndetësor, por dhe nga pacienti, natyrisht edhe nga familjarët. Doktor, një pyetje kështu kuriozitet. Po pacientët që ishin aty prezent, hospitalizohen diku tjetër në një tjetër spital? Në varësi të situatës, të gjendjes, pra personat të cilët nuk kanë nevojë të qëndrojnë në spital, ndoshta e kishin për të dalë nesër, mund të dalin që sot, s'ka asnjë problem. Probleme personat e tjerë që mund të kenë sëmundje që kanë nevojë për shërbim dhe kujdes të mëtejshëm spitalor, mund të çohen në spitalin rajonar të rrethit ose mund të kalojnë në një pavion tjetër. Por nuk është ky problemi kryesor, sepse për ata neve kemi gjithmonë zgjidhje. Kurse për këta duhet gjejmë zgjedhje dhe zgjidhje njëkohësisht, pra në të njëjtën kohë. Është një fakt shumë interesant që ka të bëjë sërish me COVID-19, po me faktin nëse je mashkull apo femër. Ka një lloj statistike që tregon dhe na bën të mendojmë që ndoshta rrezikojnë më pak gratë nga koronavirusi. Është një studim i kryer nga autoritetet shëndetësore kineze, në mbi 44.000 njerëz rezulton se gratë kanë më pak gjasa të vdesin nga koronavirusi se burrat. Studimi analizoi ndikimin tek njerëzit e prekur dhe zbuloi se vdesin 2.8% e burrave të infektuar krahasimisht me 1.7% grave. Kur vjen puna tek vdekshmëria e sëmundjes, mosha luan rol të rëndësishëm, dihet
Mosha ka të bëjë me imunitetin edhe me smundjet kronike që ty mund të shoqërojnë, po ashtu edhe gjinia dhe janë të dhënat që dëshmojnë se 0.2% e fëmijëve dhe adoleshentëve vdesin prej COVID-19 në krahasim me 15% të 80 vjeçarëve lart. Stili i jetesës grave mban meritën për gjithë studim, edhe kjo e ka ngacmuar autoritetet. Gratë kanë më pak gjasa të marrin infeksionin të kësaj natyre që besohet si vjen si pasojë e tendencës më të ulët për të pirë duhan. Do të them futen gjithë elementet bashkë. Si e ke parë ky studim është bërë në Kin. Natyrisht që deri tani neve kemi fakte, kemi dhe studimet janë të pjesshme, nuk janë akoma statistikisht të besueshme, por besohet që në Kin ka një të dhënë tjetër shumë të rëndësishme. 42% e meshkujve në Kin pinë duhan, ndërkohë që vetëm 1.2% e femrave pinë duhan dhe ka shumë mundësi që kjo e dhënë të ketë lidhje edhe me duhanin, por në fakt është një fakt i pamohshëm, edhe në vende të tjera raportet janë pak a shumë të tilla meshkuj femra, femrat janë më pak të atakuara dhe bëjnë më pak komplikacione. Kjo ndoshta për shkak të stilit të jetesës, për shkak të imunitetit, të shikojmë, është herë të flasim për arsye të tjera, por sepse studimet do jenë të mëvonshme. Këto janë fakte dhe kemi fakte dhe është ende shumë herë për të folur Megjithatë, gjithçka që vjen nga një argument edhe nga një studim logjik edhe i argumentuar, patjetër që vlen që të kihet konsiderate dhe të analizohet. Megjithatë, doktor, në këto ditë ku të gjithë qytetarët duhet të jenë më të kujdesshëm ndaj higjienës së tyre, ndaj kontakteve dhe të gjitha marrëdhënieve që kanë për shkak të punës apo vazhdimit të jetës që pa diskutim që duhet vazhdoj, gjithmonë diskutohet në lidhje me imunitetin edhe atë se si duhet ndryshojnë apo të kenë edhe kujdes pse jo për dietat ushqimore. Keni një këshill për të? Ne jemi tani në një situatë totalisht tjetër. Deri dje nuk e kishim virusin këtu, mendonim që mund të ishte, pra mendonim që mund të ishte, por nuk kishim fakte. Pra tashmë kemi virusin. Dhe tashmë unë besoj që radha e gjërave të cilat duhet të kemi kujdes duhet të ndryshojë rrënjësisht. Së pari duhet të shmangim lëvizjet e tepërta, duhet sa më shumë të rrim në shtëpi dhe sa më pak të shkojmë në për lokale, në për restorante, në sidomos në lokalet e natës, atje ku grumbullohen shumë njerëz, në për spitale, me mjetet e transportit publik, pra të lëvizim sa më pak. Është jo e këshillueshme, është do të thosha e detyrueshme për të mbrojtur veten, mbrojmë të tjerë. Në qoftë se e them këtë për të gjithë qytetarët e vendit tonë, e vendit tim, pra personat që janë kthyer nga Italia dhe kanë ende pa bërë 14 ditë, pa kanë më pak se 14 ditë. Duhet të vetë izolohen. Ata detyrimisht nuk duhet të luajnë me këtë gjë, nuk duhet të dalin nga shtëpia, le të rrinë në shtëpi se nuk i kushton asgjë. Dhe nëse kanë qoftë edhe një shenjë më të vogël, temperaturë, koll, dhimbje gjoksi, më mirë të marrin 107 se sa të vazhdojnë të dalin. Pra shumë e rëndësishme kjo gjëja në situatën e re. Pastaj vinë të gjitha masat e tjera që kanë të bëjnë me higjienën personale, larja e duarve, kujdesi me teshtimën, shmangje kontakt me persona të smur e tjerë, dhe e fundit do të thosha, jo më pak e rëndësishme, por vjen e fundit nga radha, është konsumimi i sa më shumë lëngjeve dhe një ushqim i shëndetshëm. Lëngje, kemi vetëm 2 minuta kohë dhe kemi 2 çështje për trajtuar shumë shpejt, kështu që do japim gaz. Gjermania po provon një mënyrë duke testuar nëse qytetarët mund të jenë të prekur nga koronavirusi edhe në komoditetin le të themi të makinës tyre, dhe ka menduar këtë metodë që nuk e dim se si do të rezultojë, por ka krijuar këto stacionet e posaçme portative dhe janë foto që qarkullojnë, sikurse po e shohim edhe në ekran, të mënyrës se si pritet që Gjermania ta përballojë apo të kuptojë se si është me përhapjen e virusit. Mendon që edhe në këtë lloj forme marrin le të themi të dhënat mjaftueshme për të zbuluar apo jo? Këto janë teste të shpejta, janë teste eksperimentale që duan shumë kapacitete për t'i bërë. Unë mendoj se për neve është shumë eficiente të respektojmë dhe të bëjmë apo të praktikojmë ato eksperienca që tashmë janë të konfirmuara dhe japin rezultate të shpejta por dhe të sigurta. Pra unë prova rrugës. Unë personalisht nuk jam partizan i këtyre në vendin tonë. Po, në 1 minutë fundit janë 10 mite që qarkullojnë dhe kanë qarkulluar përpara se ne të shpallim në Shqipëri edhe rastet e para me koronavirus. E para ju e dini meqense se tek ne vonoi edhe dalja apo ardhja edhe shpallja në mënyrë zyrtare, u tha se shqiptarët ishin goxha imun krahasimisht me vendet qinje, por ja që nuk kemi, sepse është një mit që duhet rrëzuar, apo jo? Nga një fjalë vetëm se si.
Apo nuk do merrem me këtë? Parrallat mbi imunitetin e shqiptarit që nuk i prek sëmundja, unë nuk i besoj nuk i besoj. Neve duhet të marrim masa, duhet të marrim masa, të respektojmë këshillat e mjekëve, të mos gënjejmë veten se jemi të imunizuar. Kemi imunitet edhe nuk na prek sëmundja në asnjë mënyrë jo. Unë nuk i besoj. Hudhra parandalon virusin. Të mos merremi me këtë. Ju lutem. Jo, janë mitë duhen hedhur. Po duhen hedhur poshtë, nuk ka asnjë lidhje hudhra, nuk është një virus gastrointestinal, është virus i merret përmes shpërkat të mbështymës, pa është respirator. Po, sepse duhet thënë edhe ajo që është fakt lidhur me këto mitet. Ilaçi për prodhimin është ilaçi për shërimin është prodhuar, nuk ka akoma. Nuk ka sot për sot nuk ka një medikament të provuar shkencërisht që është antiviral i vlefshëm për këtë virus. Ka fakte siç është përdorimi i Tamiflus, përdorimi i kaletës, përdorimi një antimalariku e të tjera. Është raportuar edhe nga farmacistët se mos pas dyndjes dje që kanë bërë njerëzit antibiotik, duke mos ditur që antibiotiku nuk i bën asgjë. Është një nga gabimet më të mëdha që do bëjmë në këtë situatë të përdorim antibiotik pa këshill e mjekut. Është gabim që nuk do t'ia falja as farmacistit, as mjekut, as vetes time, por do t'i këshilloja fort qytetarët të mos gënjehen. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që të kenë. Kam menduar dhe dushi shkatron virusin, e kam menduar dhe unë këtë fajtor totalisht. Dushi i nxehtë shkatron virusin. Jo, i nxehtë. Lani duart. Edhe kokë. Edhe trupi. Lani duart sa më shpesh. Doktor Piperën, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne në Wake Up dhe besoj që do të jemi sërish bashkë. Faleminderit. Me ju është kënaqësi. Është edhe për dhënë llogarie. E pra.